Të gjithë prisin një foto të çiftit më të komentuar të momentit dhe fotoja u publikua më në fund nga Romeo Veshaj, ku ai e shoqëroi dhe me një dedikim teksa shkruan: "I kisha premtuar që do t'i tregoja jugun e Shqipërisë. Tani që e pa, nuk i iket më."Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.